në të 2022 nisën punimet u tha se do të përfundojnë për 90 dit, e më pas të finalizohet parku linear. Por kështu nuk ndodhi. Jo 3 muaj, mirë po as krejt vitit 2023 nuk mjaftoi që punimet në lagjen e spitalit në kryeqytet të përfundojnë. Veç kushteve klimatike, komuna nuk faj për zvaritje, po e lo edhe operatorin ekonomik, madje edhe për pun jo të mirë. Ka filluar neglizhimin e punëve dhe vonimin e këtyre proceseve, vazhdimisht i kemi dhënë vrejtje, dhe kjo gjë, kur e kemi parë që për të i kaluar planin dinamik dhe mos respektimi i disa proceseve të implementimit të shtigjeve ose të mobiliareve ose të në këtë rast të trampolinave të cilat i ka lënë të hapura dhe mos vendosjen e tyre, ne kemi filluar mas 3 vrejtjeve, kemi filluar procesin e shkutjes së kontratës. Me kontratën e ndërprerë në dhjetor të 2023 e që u zyrtarizua janarin e 2024, Drejtoria e Hapësirave Publike e Parqeve vendosi edhe të bëjnë ndryshime bashkë me sistemin e ujitjes pik-pik që nuk ishte paraparë në projekt. Trampolinat të cilat nuk i ka vendosur operatori ekonomik dhe të mos i lëjmë qytetarët që t'ju ka nusët reziku aty, kemi vendosur që këto trampolina të cilat kanë qenë të dedikuara për fëmi, si pjesë rekreative për fëmi, të mbyllën dhe të formojmë oazat e gjelbërta, gjithsej janë 3. Në këto 3 oaza janë të implementuar drojnë të blirit, e po ashtu një numër prapërsisht 120 të shkurëve. E të tila raste shoqëria civile po thonë se kryetari i komunës për Parim Rama duhet të kërkoj llogarinë nga punëkryesit. Mbi të gjitha ka arritur që ky park të përurohet, por ajo që vërehet në këtë park është cilësia e punimeve, nuk është në përputhje me ato të paraqitura nga komuna. Andaj lidhur me këtë, kryetari i komunës së Prishtinës, zotri Rama, është dashur që paraprakisht të jetë më kërkues në llogaridhënie para se ta përurojë këtë park, në bazë të kompetencave të tij si mbikëqyrës i administrimit financiar të komunës. Mangësitë e parkut i ra në sy edhe qytetarve. Stozat nuk janë në vendin e shpërshtatshëm, se po shoh edhe aty ku kanë bo stoza këmësort, aty se kanë vendos një trotuar, sikur këtu që u vendos. E që kjo pak është mungu, se bukur është shumë. Por ka edhe nga ata që janë të kënaqur me investimin. Po të ketë parasysh, se ishte para një kohë, ta zem para një viti e më herët, atëherë ky park do të jetë i mirë se ardhur. Parku linear që lidh lagjen Mati me atë të Ulpianës me një hapësirë prej 16.000 metra katror, komunës i kushtoi rreth 215.000 euro.